janë dëshmi të mjaftueshme që vërtetojnë krimet që janë kryer në mej të Gjakovës. Këto fakte tashmë janë dorëzuar në Prokurorinë Themelore të Prishtinës, ku akuzojnë si fajtor për këtë masakër ish nën kryetarin e kuvendit të Serbisë, Božidar Delić. Postyre dëshmi për krimet e kryera 24 vjet më parë kanë deponuar edhe shumë organizata dhe qytetarë të Kosovës. Por shumë shpejt krejt këto pritet të dokumentohen edhe zyrtarisht nga Instituti për krimet e kryera gjatë luftës në Kosovë, pas miratimit të këtij projekt ligji nga ekzekutivi. Do të holumtoj e dokumentoj krimet e kryera gjatë luftës, që përfshin shkeljen e rëndat e të drejtave të njeriut, krimet e luftës, krimet kundër njerëzimit, si dhe akte gjenocidale si që janë të përcaktuara në instrumentet ndërkombëtare. Nga qeveria thonë se ky projekt ligj mori kohë më shumë pasi sfida më madhe se kanë humbur shumë dëshmitare dëshmi tash kur janë bërë më shumë se dy dekada pas luftës. Si të qoftë, thonë se projekt ligji ka disa parime bazë. Kemi vendosur parime të veçanta për që vendosim viktimin e qendër që garantojnë perspektivën dhe barazin gjinore me tekste veçante kë viktimat e dhunës seksuale gjatë luftës, por edhe që e mbrojnë interesin më të mirë të fëmijës. Me gjithë këtë nga shoqata për dëmë të luftës, ngritja e zërit, thonë se projekt ligji ka mangësit e veta, për të cilat këta si antarë të grupit punuës kishin ngritur zërin. Ka qenë vetëm nga viti 2019, gjohë se kanë fillu që verit, e nuk është ashtu, po nuk është merë materiali i shumë nga gjithë ekzekutivat e gjithë komunave të Kosovët se cilat kanë punu me njërë intenzive në grumbullimin e atyre faktët. Ndonë se shprejen të gatshëm për të ndihmuar në këtë qështje, nga opozita janë skeptik për këtë institut. Qytetarët e dinë se me çfarë premtime pompoze në lidhur me këtë fushë dhe me këtë çështje ka ardhur ky kryeminist dhe kjo qeveri në pushtet. Pra ka ndërtuar dhe kauz mbi fatkesinë e atyre familjeve që presin ende të zhdukurit e tyre. Dhe për ky rikrim apo riinicim i këtij instituti nuk ka gjë tjetër veç se qëllimin me mbulu dështimin dhe mashtrimin e vet. Një institut për hulumtimin e krimeve të luftës ishte krijuar edhe në vitin 2011, por ishte mbyllur 7 vjet më pas, duke vazhduar punën deri më tani vetëm në kuadër të Ministrisë së Drejtësisë, në divizionin për drejtësi tranzicionale.